Janë ditët e para të korrikut, prandaj edhe të korrat kanë filluar. Që nga e premta këtu në fshatin Sopi në Suarek, janë korur afro 10 hektar grur. Puna është të vështirë, sidomos kur shihet se pas gjithatë mundi, rendimentet nuk janë ato për të cilat pret një bojk. Prej vitit kalun ka shumë ndryshim. Si vjet mi kalshu 6400 kg hektari, a si vjet është në 4500 ato sjell. Për kundër kësaj, ai ka në plan të rrit investimet në vitin e ardhshëm. Po masi i kemi mjetët e punës, po nashtin me punës. Mos mi pas mjetët e punës, mi von krejt pagesa, s'ka në vërtet. Të korrat në këtë anë nuk kanë kuptim pa Demir Shalën. Ka vite që ai merret me këtë punë. Por si është të punosh për bukën e të tjerëve? Po vështirë o kjo. Po pluhen, si gjithkusht sonë për ballon këtu. Ja dhonë edhe 100 euro ditën sonë për ballon këtu. Kur po kjo bëhet me vullnet. Me dëshirë të mund pa marakdirin teknika sanë edhe e punon. Me shumë vjet punë në këtë zanat, Shala dhe gjithçka, rreth 1000 ti që ai drejton. Mos bukut, se bukut, sita që i ka mrapa, e shkun dëunin edhe e gjur jashtë. E du të me shku pak ma ka dalë, ma mira. Korja po bët nga dalë, po ashtu bët edhe zbrazja e grurit. Fas nuk ka nevoj të mbushëm, pasi që tash gruri shkon drejt në kamionet e pastaj drejt në muli. Fushatën e korrjeshirjeve dolën ta shohin edhe zyrtarët e komunës së Suarekës. Komuna premtoi ndihmë për fermerët. Kryetari i komunës ka marrë vendim për formimin e shtabit për korrjeshirjet nga zyrtarët komunal dhe ekspertë kësaj lëmie. Realisht në fillimin e konsiderojmë si korrjeshirje realisht prej datës 1 korrik në mënyrë intensive. Në rajonin e Prizrenit nisin korrjet për shkak të klimës më të nxehtë që mbizotron në këtë pjesë.